Dale, cabrón, ese no puede. Me vetëm pak orëshi, Vlora regjistron një bilanc të rëndëmesh me shkatërime banesash, dëmtime automjetesh, rrugësh dhe kolaps në jetën e qytetit. Njëzete katërorë pas rreshjeve të shiut që përfshin vendin, në Vlorë ka nisur të bëjnë bilancin nga dëmet, si të shiet nga pamjet rrugët e qytetit të Vlorës vjojnë të jenë në pushtetin e ujit, për shkak se kanalizimet janë blokuar. Për shkak të përmbytjes së banesave, 33 familje me rreth 60 anëtar u evakuan duke kaluar natën në konviktin e qytetit të Vlorës. Dëmet të konsiderueshme janë shkaktuar edhe në qindra apo mijëra automjete, të cilat të premten gjatë vërshimeve të ujit u përmbytën duke dalë jashtë përdorimit. Këtë të shtunë pronarët e automjeteve nisën të largojnë makinat me karotrec. Në qytet, në zonën historike, dhjetra biznese dhe banesa u përmbytën duke shkaktuar dëmet të konsiderueshme. Si pas si përmarësve, disa prej tyre me lotë në sy, bëjnë me dje se dëmet në bizneset e tyre kapin shifrën deri në 100 milion lek se cili. Mund të thënë bëtë një vlerë fikse, por është diku mbi 100 milion lek, apo mbi 100 milion euro dukte farmaceutike, duke njësu që nga medikamentet kimike, dherë dhe gato kozmetike e mera. Pa, 5 milion lek dëmë, nuk do të ndonë. Katërorë blokova, nuk dilja dot. Nuk dilja dot në dyqan? Jo, jo. Kanë dje rezik që mund të hymë dhe ujë dhe të rezikosh edhe vetë? Por, si që ndodhi ti gjitoni që erdi zjarë fiksja, në zori, shëvë dyrët. Shteti nuk merë masat, nuk do t'ja di fare për neve. Sa më për lugarit e dëmi që kënë pësuar t'je? Dëmi të pakten mund t'jetë 1 milion lekë, të pakten vetëm pastrime, lyerje, më thetë, thash minimalja është 1 milion lekë. To 1 milion lekë mua është e rejnë 10, më gamajt 20 milion lek, zdo t'ja di njeri fare. Ne të bëjmë një inventar të sakt, po bëjmë sistemi një gjitha, por mendoj që i kalon bi 78.000 euro, mos më shumë. Fat kejsisht, s'kem pas asje më bështetje, përvec se presione nga më të ndryshme. Në zonën e Kalas, një banes u shkatrua e tëra, përshkak se masivet e inerteve që ranë nga mali i kaninës vërshuan në banes. Banorët tregojnë momentet e tmerrit, ndërsa shprehen se askush nuk u shkoi për ndihmë. Guturinë në shkëmbë ne kishim hallnazin në mbete, edhe kemi ndrit në xhatin për natën. Jashtë. Sa të njëri telefonin, ku të dhemi? Çdo gjë shtëpia është mbi tregjit. Ja është funksioni, nuk ka. Urgjentisht na hiqni dhe unë këtu edhe na bini pompa të lajen. Prej ditës së premte nga rëshqitja e gurve është bllokuar edhe bypass i Vlorës, i cili është mbushur me inerte në afërsitë të kaninës. Zonat më problematike vijojnë të jenë ende lagjet Albano dhe Romina, lagja Leg Salat, lagja 28 nëntori, zonat e Xhamia, lagja Kushtrimi, lagja Rilindja, Skela, Pavarësia, rruga Hasan Kushta, rruga Gjergj Araniti, aksi pran kishës ortodokse dhe bibliotekës publike, si dhe pjesë të bulevardit Ismail Qemali. Në shumë nga këto zona, raportohet gjithashtu edhe për munges të energjisë elektrike.